Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin lajmeve të orës 11 në Radio Televizioni Publik të Kosovës. Organizatat e dalja nga lufta e ushtrisë shërimtare të Kosovës protestojnë sot në sheshin Skënderbeu në Shkup kundër procesit gjyqësor që po zhvillohet në Hag ndaj ish pjesëtarëve të UÇK-s. Kjo protest mbahet pas atyre në Prishtinë, Hag, Tiranë dhe Strasburg. E për të marrë më shumë informacione nga atje se si po shkojnë përgatitjet në lidhje, të drejt për drejt kemi gazetarën ton Arbresh Berisha. Arbresh, përshëndetje, nëse po më dëgjon, ta kaloj linjën ty atje. Për pak qaste derisa ta kemi Arbreshën, nëse regjia është gati, po me gjas. Arbresha, apo më dëgjon? Arbresha, përshëndetje, nëse më dëgjon, unë ta kaloj linjën ty atje. Derisa ta kemi, ne do të provojmë të rilidhemi sërish me Arbreshën dhe derisa regjia të jetë gati, pra ne do të vazhdojmë lajmet e tjera. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, po qëndron për vizitë zyrtare në Selin e Shejt, ku do të pritet në audiencë nga Papa Leo 14 në Pallatin Apostolik. Gjatë qëndrimit në Vatikan, presidentja do të zhvillojë takim edhe me sekretarin e shtetit, kardinalin Pietro Parolin, si dhe do të vizitoj Bazilikën e Shën Pjetrit. Në misionin e Kosovës në Selin e Shejt, Osmani organizon pritje të fundvitit me përfaqësues diplomatik dhe personalitetet të tjera, duke synuar forcimin e raporteve ndërmjet Kosovës dhe Selisë së Shejt. Nga regjia më bëjnë me dije që tani e kem në linjë të drejt për drejt Arbreshën, e cila ndodhet në Shkup për të përcjellë protestën atje. Përshëndetje, Arbresha, nëse po më dëgjon. Përshëndetje edhe për ju në studio. Arbresha, a kanë filluar përgatitjet për protestë? Si është atmosfera atje? Si është situata në Shkup? Po, përkundër që ka ende kohë dhe rreth 2 orë që kur pritet pra të nisë protesta thirrur për sot, përgatitjet tashmë kanë nisur, skena është duke u bërë gati, ndërsa po shohim që ka dhe qytetarë që vetë se ka nisur të vinë këtu në sheshin Skënderbeu në Shkup për të marrë pjesë në protestën e sotme. Tashmë në këtë pjesë ku po qëndroj edhe unë janë vendosur flamuj të ushtrisë lirimtare të Kosovës, flamuri kombëtar i Shqipërisë, po ashtu dhe flamuj të Bashkimit Evropian e NATO-s, ndërkaq pra kemi vërejtur edhe forca të shtuara të policisë Maqedonisë, se të po sigurohen pra që kjo protestë organizohet e qetë dhe pa ndonjë incident. Gjatë rrugës që kemi pasur këtu deri në Shkup, kemi vrejtur po ashtu edhe kontrole më të rrepta se zakonisht në kufi me Maqedoninë, pra po thuaj se secili automjet është kontrolluar më detajisht, pra krahasuar me udhëtimet e zakonshme që bën në këtë shtet, pra kur kemi vrejtur shpeshherë që nuk ka kontrole të tilla. Përgatitjet janë duke u kryer, tashmë presim pra që një pjesë organizatorëve se kanë mbërritur këtu, ndërsa presim që edhe qytetarë nga Shqipëria, Tirana, po ashtu dhe nga shtetet tjera ku flitet shqip të mbërrinë dhe për rreth 2 orë pritet të nisë protesta e sotme. Organizatorët kanë bërë thirrje që personat cilat janë në listat e Interpolit të dërguara nga Serbia të mos udhtojnë për në shtetin e Maqedonisë së Veriut, pasi që nuk ka siguri për ta, pra dhe mund të njëjtit edhe mund të ndalen nga autoritetet këtu, pasi sipas organizatorëve, pra shteti i Maqedonisë së Veriut nuk ka dhënë garanci se lëvizja e lirë në këtë shtet, pra do të garantohet sot me rastin e protestës, ndërsa kemi pasur thirrje nga Leameti i Bashkimit Demokratik për Integrim për pjesëmarrje sa më masive në protestën e sotme. Ai ka thënë se sot do të kërkohet drejtësi për ish krerët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, të cilët po mbahen në Hag padrejtësisht.
Sot nga Shkupi, nga sheshi Skënderbej do të jepet një mesazh i qartë për mbështetje, po ashtu për besim e drejtësi për ish-krerët e ushtrisë ligjëtare të Kosovës, të cilët falë të cilëve pra bashkë me bashkëluftëtarët tjerë kosovarët gëzojnë lirinë sot e kësaj dite dhe nga Shkupi po ashtu do të kërkohet drejtësi për ta. Pra, kjo nuk është protesta vetme, pasi që kemi parë edhe protestën organizuar gjatë këtij viti në Prishtinë, po ashtu në Strasburg, në Hag dhe në Tiranë, dhe kjo është një seri aktiviteteve që tashmë është organizuar për të kërkuar drejtësi për ish-krerët e ushtrisë ligjëtare të Kosovës. Po shohim që përgatitjet po bëhen edhe më tej, ndërsa ka vazhdimisht qytetarë që po ofrohen këtu dhe po japin mbështetje për protestën e sotme, po ashtu po shohim vazhdimisht që po shtohen edhe forcat e sigurisë, forcat e policisë së Maqedonisë së Veriut, të cilat do të sigurohen pra që gjithçka të zhvillohet pa ndonjë incident. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut nuk e ka mbështetur protestën e sotme, megjithatë i njëjti ka krijuar një shtab krize në mënyrë që të përjashtohet ndonjë incident i mundshëm. Ne do të vazhdojmë ta përcjellim deri në fund protestën e sotme dhe sigurisht që do t'ju mbajmë të informuar lidhje me gjithçka që ndodh sot në Shkup. Sigurisht, Arbresh, ne prap do të kemi linje të drejt për drejtave gjatë edicioneve të tjera të lajmeve. Unë të falenderoj ty për këtë linjë të drejt për drejt nga Shkupi. Ndërkohë, ne vazhdojmë lajme të tjera të ditës. Në një intervistë për atë kënd, ministri në detyrë mbrojtjes Eyup Maqedonci ka thënë se Serbia vazhdon me të njëjtën politikë agresive të së kaluarës, ndërsa thekson se Kosova tashmë ka ndërtuar kapacitete të mjaftueshme për të përballur me çdo rrezik. Ai paralajmëron se ushtria e Kosovës vitin e ardhshëm do të blejë helikopter dhe thekson se koncepti mbrojtjes gjithëpërfshirëse e pozicionon vendin si të sigurt pa nevojën e shërbimit të detyrueshëm ushtarak. Ndërkohë, deri në përfundim të planit gjithëpërfshirës të tranzicionit, të cilin FSK e përfundon në 2028, ushtria e Kosovës pritet të ketë 8520 pjesëtar, në mesin e tyre 5.000 ushtar aktiv, 3.000 rezervist dhe 520 staf civil. Policia e Kosovës njofton se brenda 24 orëve janë shënuar 58 aksidente trafiku, 1 me fatalitet, 17 me lëndime trupore dhe 40 me dëme materiale. Gjatë kësaj periudhe kohore, policia njofton se ka shqiptuar mbi 1500 gjoba në trafik për shkelësit e rregullave të komunikacionit. Në 24 orë janë arrestuar 23 persona për vepra të ndryshme penale, 13 janë dërguar në mbajtje dhe 1 në vuajtje të dënimit. E sërish në autostradën Ibrahim Rugova, pikërisht në vendin ku dje gjetën vdekjen 2 shtetase nga Shqipëria, ka ndodhur edhe një aksident tjetër. Zëdhënësi i policisë e Kosovës, Bajram Krasniqi, deklaroi se në këtë aksident janë lënduar 2 persona. Sipas tij, policia në mëngjes është njoftuar për një aksident trafiku të ndodhur në autostradë kilometri 27 drejtimi Suarek-Duel. Ai tha se në aksident janë përfshirë 2 automjete dhe se policia është duke u marrë me procedurat. Edicione vazhdoj me lajmet nga bota. Emisari i posaçëm i presidentit amerikan Steve Witkoff nis një raund të ri diplomatik në Evropë me takime në Gjermani me presidentin Ukrainas Volodymyr Zelensky dhe lider kryesor evropian në përpjekje për avancimin e planit për paqe në Ukrainë. Emisari i posaçëm i presidentit amerikan Steve Witkoff do të mbërrijë gjatë këtij vikendi në Evropë, konkretisht në Gjermani, ku do të takohet me presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky, si dhe me lider evropian në një rundë të ri bisedimesh për të dhënë fund luftës në Ukrainë. Emisari Witkoff do të bisedojë me liderët evropian për draft propozimin më të fundit të planit për paqe. Sipas gazetës Wall Street Journal, e cila raportoi e para për detajet e takimeve, në këtë rund pritet të marrin pjesë kryeministri britanik Keir Starmer, presidenti francez Emmanuel Macron dhe kancelari gjerman Friedrich Merz.
Konfirmimi për udhëtimin e emisarit amerikan dhe takimin me presidentin e Ukrainas vjen disa ditë pasi Ukraina ja dorëzoi Shteteve të Bashkuara versionin e rishikuar të planit 20 pikësh për paqe. Fati i territorisë të okupuar të Ukrainës mbetet një nga çështjet më të vështira të bisedimeve me Kievin që refuzon të heqë dorë nga territoret e pushtuara nga Moska, e cila ka ripërsëritur synimin për të marrë të gjithë rajonin e Donbasit me forcë nëse Ukraina nuk tërhiqet. Ndërkohë që përpjekjet diplomatike të SBA-s po vazhdojnë, Evropa është përqendruar në çështjen se si ta ndihmojë Ukrainën në rast të arritjes së një marrëveshje për paqe, ndërsa po zhvillohen vazhdimisht bisedime për garancitë e sigurisë dhe financimin. Ukraina po përballet me një situatë të rëndë financiare, ndërsa qeverisë do t'i duhet të sigurojë edhe 135.7 miliard euro për 2 vitet e ardhshme. Të njëjtën, Bashkimi Evropian është pajtuar që t'i mbajë të ngrira asetet ruse që ndodhen në BE në vlerë rreth 210 miliard euro. BE shpreson që këto mjete, pas një marrëveshje për paqe, të përdoren për rindërtimin e Ukrainës. Luftimet mes Tajlandës dhe Kambodgjës kanë vazhduar pavarësisht pretendimeve për një armëpushim, duke shkaktuar viktima evakuime masive dhe duke vënë në pikpyetje përpjekje diplomatike për ndaljen e konfliktit kufitar. Luftimet mes forcave të Tajlandës dhe Kambodgjës kanë vazhduar edhe të shtunën pavarësisht deklaratës së presidentit amerikan Donald Trump se të dyja palët ishin pajtuar për një armëpushim. Kryeministri i Tajlandës, Anutin Charnvirakul, ka thënë se një armëpushim është i mundur vetëm pasi Kambodgja të tërheqë forcat e saj nga kufiri dhe të largojë minat toksore. Ai ka deklaruar se Tajlanda do të vazhdojë veprimet ushtarake derisa të mos ketë më kërcënim ndaj territorit dhe qytetarëve të saj. Të dyja palët kanë raportuar për bombardime dhe shkëmbime artillerie përgjatë kufirit. Ministria e Mbrojtjes e Kambodgjës ka thënë se avion luftarak tajlandez kanë goditur disa objektiva, ndërsa Tajlanda ka raportuar për civil të plagosur nga sulme me raketa kambodgjane. Të paktën 21 persona kanë humbur jetën nga përleshjet e fundit, ndërsa rreth 700.000 persona janë evakuar në të dyja anët e kufirit. Presidenti Trump kishte deklaruar se pas bisedave me liderët e të dy vendeve ishte arritur një marrëveshje për ndaljen e zjarrit dhe rikthimin të armëpushimi i nënshkruar në tetor në Malajzi. Megjithatë, as Tajlanda dhe as Kambodgja nuk kanë konfirmuar publikisht një armëpushim të menjëhershëm. Kryeministri tajlandez ka theksuar se vendi i tij nuk është agresor, ndërsa udhëheqja kambodgjane ka thënë se luftimet do të vazhdojnë për të mbrojtur sovranitetin kombëtar. Konflikti kufitar mes dy vendeve u përshkallëzua më 24 korrik pas sulmeve me raketa të Kambodgjës ndaj Tajlandës dhe kundërpërgjigjes me sulme ajrore nga ana tajlandeze. Të dyja palët vazhdojnë të akuzojnë njëra tjetrën për nisjen e luftimeve. Tajlanda dhe Kambodgja kanë një mosmarrëveshje kufitare që zgjat mbi një shekull përgjatë një kufiri toksor prej rreth 800 kilometrash, i përcaktuar fillimisht në vitin 1907 gjatë sundimit kolonial francez në Kambodgja. Të nderuar shikuesisht, e kjo të ra për këtë edicion të lajmeve, ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe mirupafshim në edicionin e orës 13.